Një sezonet turistik sukseshëm në qargun e Thjerit, edhe në gjithë Shqipërinë, ka ardhur koha që ndretimin e prefektëve dhe të ngrejmë shtabet e punës për të vazhduar operacion e madhë që kemi ndërmarrë që nga viti kaluar Clean and Green 2020, pra pastrimin e Shqipërisë brënda viti 2020, edhe sot ishim në një takim shumë të frutshëm me kryetarët e bashkive, ndretimin e prefektëve dhe qargun, për të bërë tre aktivitetet të rëndësishme. Para, për të bërë një master plan të detajuar të një operacionit madhë pastrimi që do të bëjmë Thjerë dhe në gjithë Shqipërinë, ku do të kërkohet kontributi shumë i kryetarëve të bashkive dhe i gjithë institucioneve administrative të qargut të Thjerit, por do kërkojmë gjithmonë më shumë të kemi pranesh edhe shoqërinë civile dhe njerëzit, qytetarët e Thjerit të këtij qarku. Do donim që me kryetarët e bashkive të vazhdonim bisedën për reformimin e gjithë institucioneve të mjedisit, ku kalimi i lejeve C në leje cilat nuk ekzistojnë më, eliminimi përfundimtar i lejeve tipit C, pra leje që bezdisin ka shumë biznesin e vogël, të kalojnë në eliminim tyre, dhe po ashtu hapja diskutimit madh për reduktimin e qeseve plastike në vendin tonë. Vendimarrja jonë është që 1 qershori i vitit 2020 të shënoj edhe përfundimin e përdorimit qeseve plastike në Shqipëri, por kjo është në diskutim të hapur me qytetarë dhe për të parë implikimet e ndryshme që ka kjo vendimarrje kaq shumë drastike, por që shënon Shqipërinë si vend i parë evropian pa qese plastike. Për qarkun e Thjerit, specifik është trajtimi mbeteve urbane edhe menaxhimi në mënyrë rajonale e gjithë mbeteve urbane, por natyrisht edhe problematikat e mëdha që ka mjedisin në qarkun e Thjerit me vënd depozitimet apo me vënd nxjerrjen e naftës dhe me gjithë industrinë e naftës në qark. Me kryetarët e bashkive, i ngritëm këto shqetësime dhe besoj kemi gjetur dakordsinë për të vazhduar në ndretimin e prefekturës një master plan të plot të pastrimit të Thjerit. Përsa i përket syrit kaltër, është një ngjarje e cila ka ndodhur në një nga pikat më të vizitueshme të vendit. Sot syri kaltër është i mbyllur, por edhe syri kaltër është një nga ato gangrenat e turizmit shqiptar, edhe pse është mbase një nga destinacionet më të bukura turistike të vendit, ka një mënyrë shumë të vjetër të menaxhimit dhe trajtimit. Ministria ka përgatitur një projekt të ri që besoj me vitin buxhetor 2020 ne do të kemi mundësi që të bëjmë investim plot dhe një trajtim krejt tjetër të syrit kaltër, që mos jetë një vend ku vetëm bukuria e natyrës, por të ketë një trajtim tjetër, e cila do të dëshmojë se jemi në një zonë nga ato destinacionet më të frekuentuara, por që duhet të ketë trajtim krejt tjetër. Ajo që ligji dhe strategjia e trajtimit mbeteve urbane thot qartë në vendin tonë, është që ndodhë si pagua. Pra, detyra më e madhe e institucioneve shtetërore, bashkisë, institucioneve mjedisore dhe gjithë institucioneve që lidhë zbatuese, është që të detyrojmë të gjithë operatorët të investojnë edhe për mjedisin. Ajo që ka bërë bashkia e Thjerit është një mrekulli përsa e përket pastrimit të gjanicës, por gjanica nuk është pastruar si lum, është pastruar si skarpata, është pastruar si dekor. Lumi vazhdon të jetë pisë.